Zë vendës kryeministra Belinda Balluku përjashton portin e Durrësit nga përgjegjësia për të kontrolluar ngarkesat me mbete që dyshohet se janë toksike dhe thotë se përgjegjësia është e koncesionarit. Opozita kërkon hetim parlamentar. Qeveria vendos të ndryshojë buxhetin e këtij viti dhe të rishpërndajë në sektor të tjerë 27 miliard lekë të siguruara nga performanca pozitive e tatimeve. Sektorët që përfitojnë janë bujqësia, shëndetësia dhe policia. Pesfishohet energjia e prodhuar nga dielli në vendin tonë për periudhën prill-qershor në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, por mungesa e rreshjeve pakson saksinë e energjisë së prodhuar nga hidrocentralet. Policia arreston në Memalia të dyshuarin kryesor për vrasjen e biznesmenit Edmond Papa. Në pranga bien edhe dy persona të tjerë, njëri prej të cilëve dyshohet se po përgatiste një atentat si pjesë e zinxhirit të krimeve që prodhoi vrasja e biznesmenit. Izraeli nis një val sulmesh antiterror në territorin palestinez të Bregut Perëndimor duke zgjeruar zonën e konfliktit. 11 persona u vranë në sulmin që po kryhet një herësh në katër qytete, i pari i këtyre përmasave që nga Intifada e dytë. Klaus Gjasula largohet nga kombëtarja e futbollit. Mes fushorit 34 vjeçar njoftoi tërheqjen për të dhënë mundësi të rinjve që të përmbushin ëndrrën që vet ai realizoi duke luajtur me përfaqësuesen kuqezi. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Ky është edicioni i fundit informativ. Do të bëjmë së bashku një përmbledhje të zhvillimeve më kryesore të deritanishme. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku përjashton nga përgjegjësia autoritetet portuale në Durrës për kalimin e mbetjeve të dyshuara si toksike drejt Tajlandës. Sipas saj, përgjegjësia është e kompanisë që bën transportin dhe koncesionarit që duhet të kontrollojë kontejnerët. Hetimet për zbuluar se çfarë mbetjesh ka në 100 kontejner të nisur nga Durrësi në Tajland vazhdojnë, por zëvendës kryeministra Belinda Balluku kërkon të mos spekulohet derisa procesi hetimor të përfundoj. Të flasim mbi analizat sakta dhe mos kthejmë një çështje kaq procedurale në një çështje kombëtare dhe ndërkombëtare e cila nuk bën asgjë tjetër përveç se godet Shqipërinë në periudhën e saj më të mirë sezonit turistik. Por numri 2 i qeverisë siguron se porti Durrësit nuk ka asnjë kompetencë dhe përgjegjësi për të kontrolluar. Nëse kompania që bënte transportin kishte gënjur apo jo në vetë deklarimin e përmbajtjes së mbetjeve që po eksportonte. Ky proces thotë ajo i takon një kompanie koncesionare private që operon në port. Territorin e portit të Durrësit operojnë koncesionar të ndryshëm, por unë nuk po them as që koncesionari vet ka ndonjë faj. Është detyrim i entitetit transportues apo dhe vetë prodhuesis deklarimi i kodit. Është me vetë deklarim. E pyetur pas mbledhjes së qeverisë nëse çështja e mbetjeve është e lidhur me ndërprerjen e kontratave për 500 punonjës nga kompania Kurum, Balluku jep këtë përgjigje. Ka pasur një njoftim të Kurum ditë përpara për të thënë të drejtën pranë bashkisë të Elbasanit për një vështirësi për sa i përket operimeve. Nëse Kurumi shpall pa aftësi financiare për të vazhduar operimet, patjetër që kontratat rishikohen. Zëvendës kryeministra u pyet dhe për qëndrimin e grupit parlamentar lidhur me vendimin e Këshillit të Legjislacionit për t'i rekomanduar seancës plenare dërgimin e mocionit të mandatit të deputetes Olta Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Balluku thotë se majoranca nuk ka asnjë ndryshim të qëndrimit, por ajo është në zbatim të ligjit dhe vendimeve të kushtetuesës. Partia Demokratike ka paralajmëruar një hetim parlamentar për zbardhjen e çështjes së mbetjeve të dyshuara si toksike. Në kundërpërgjigje të deklaratave të zëvendës kryeministres Balluku, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi tha se afera e trafikut ndërkombëtar të mbetjeve të rrezikshme toksike nuk mund të realizohet kur pa mbështetjen e autoriteteve shtetërore. Bardhi thotë se prej kohësh porti i Durrësit është shndërruar në një han pa porta që nuk kontrollohet nga autoritetet shtetërore, por nga krimi i organizuar. Por çfarë ndodh me anijet që kanë marrë ngarkesa që dyshohet se kanë mbetje toksike? Qeveria shqiptare ka deklaruar se nuk do t'i pranojë ato pa kryer analiza shtëruese, ndërsa kompania Maersk që kryen transportin thotë se po i kthen në Shqipëri.
Kompania daneze Maersk kërkon që t'i kthejë në Shqipëri dy anijet e saj me ngarkesa që besohet se përmbajnë mbetje toksike të padeklaruara, të nisura nga Durrësi për në Tajland. Ato u ndaluan nga autoritetet në portin e Singaporit për shkak të dyshimeve të shoqatës mjedisore Basel Action Network, se mbetjet ishin të rrezikshme dhe sipas konventës së Bazelit. Eksportuesi ose gjeneruesi i mbetjeve do duhet të kishin marrë miratimin nga autoritetet e vendit të nisjes, të vendeve të tranzitit dhe vendit pritës, përpara se t'i eksportonte ato. Në Shqipëri, kompania Sokola e SHPK që kreu eksportin nuk ka bërë kërkesë për eksport mbetjesh të rrezikshme, siç ka sqaruar Ministria e Mjediset, por teksa çështja ka shkaktuar shumë zhurmë. Askush nuk e di me saktësi se çfarë mbetjesh ka në kontener. Shoqatat mjedisore ndërkombëtare që po ndjekin këtë çështje i kërkuan kompanisë daneze Maersk që të kryej analiza nga dy laborator të pavarur pa i shkarkuar ngarkesat. Në të njëjtën linjë, Ministria e Infrastrukturës dhe ajo e Mjedisit deklaron se nuk mundet që Shqipëria të pranojë a priori rikthimin e ngarkesave të tilla, aq më tepër vetëm mbi bazën e dyshimeve të spekulimeve, pa realizimin e analizave shtëruese dhe provave ligjore të besueshme dhe të verifikueshme. Në 18 gusht tania Mars Campton besohet se ka shkarkuar 41 kontenierët e tij në Singapur. Të nesërmen kontenierët u transferuan në një anije të kompanisë MSC, që ishte planifikuar të lundronte për në Itali me 21 gusht. Anija e dytë Mars Campton, e cila mbante 61 kontenierët e mbetur, u ankorua në Singapur me 24 gusht dhe nuk ka lëvizur që aty. Anija kombëtare e mjedisit në Singapur deklaroi se Maersk kishte njoftuar se do t'i dërgonte kontenierët në vendin nga ku ishin nisur, dhe se anija Maersk Candor ishte në rrugën e kthimit, por pa u kryer analizat për të kuptuar se për çfarë mbetjesh bëhet fjalë. Kontenierët me gjas do të mbeten në det, në dy anijet e transportit. Qeveria ka vendosur sot sërish që të ndryshoj bugjetin e shtetit për 2024-ën, si pas një akti normativ, do të rishpërnda 27 miliard lek të siguruara nga performanca pozitive në tatime nga të cilat do të përfitojnë kryesisht bujqësia, shëndetësia dhe policia. Për herë të dytë brenda këtij viti, qeveria ka vendosur të rishikoj buxhetin e shtetit. Në të parë ndalje, ministri i ri i financave shpjegoi se akti normativ i miratuar këtë të mërkurë nga qeveria parashikon rishpërndarjen e 27 miliard lekëve, të cilat kanë hyrë nga të ardhurat e larta, kryesisht të organeve tatimore. Këto të ardhura shtesë janë menduar të shpërndahen në ato sektorë që kanë një ndikim të lartë në jetën sociale. Sektorët që do të përfitojnë nga kjo rishpërndarje janë bujqësia, e cila do të marrë 500 milion lek, 250 milion do të shkojnë për financimin e projekteve në shërbimin parësor dhe dytësor të shëndetësisë, 1.3 miliard lek do të paguhen orët shtesë dhe dietat ushqimore për punojësit e policisë, 300 milion lek do të përdoren nga Ministria e Arsimit për shpërblimin e sportistëve që kanë patur rezultate në kompeticionin ndërkombëtare, si dhe 2 miliard lek për investime në ujësjellsa. Pjesa tjetër e këtij fondi do të shkojë për të rivendosur në funksion tre uzinat e prodhimit të armëve, duke paguar të gjitha detyrimet për punojësit dhe ishpunojësit e uzinave të Poliçanit, Mjekësit dhe Gramshit, borxhet e prapambetura të tyre ndaj palëve të treta, si dhe krimin e shoqërisë së re shtetërore për industrinë e armatimeve. Do ketë të gjitha instrumentat ligjor dhe financiar për të hyrë në marrëveshje bashkëpunimi me investitor të huaj nga vendet e NATO-s. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se Shqipëria ka objektiv që deri në vitin 2030 të bëhet një vend eksportues i armëve made in Albania. Pesfishohet energjia e prodhuar nga dielli në vendin tonë, Instat raporton se gjatë periudhës prill-qershor të këtij viti, nga parqet dhe impiantet fotovoltaike u prodhuan afro 124.000 megavatorë nga 26.000 që u prodhuan në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Afro 7% e energjisë neto në vend gjatë tremujorit të dytë të këtij viti është prodhuar nga fotovoltaikët. Ndonse ende një shifër e ulët në raport me totalin e energjisë që prodhohet në vendin tonë. Kjo shifër është 5 fish më e madhe se sasia e energjisë prodhuar nga dielli për të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas të dhënave të Instat, nga prilli deri në qershor të këtij viti, prodhimi i energjisë nga dielli arriti në afro 261.000 megavatorë, e 125.000 megavatorë që u prodhuan në të njëjtën periudhë të vitit 2023. Ndërkohë sa i takon totalit të energjisë gjatë tremujorit të dytë, vjetra një rënje ndjeshme e prodhimit, kjo edhe për shkak të mungesës së rreshjeve. Më konkretisht, sipas Instat, gjatë tremujorit të dytë të vitit 2024, prodhimi neto vendas i energjisë elektrike u ul me 18.9%. Ky prodhim u realizua nga hidrocentralet publike në masën 44.6%, nga hidrocentralet
centralet private dhe koncesionare në masën 28.6%, si dhe nga fotovoltaikët në masën 6.8% të prodhimit neto vendas të energjisë elektrike. Pra si që shihet edhe nga të dhënat e Instat për herë të parë këtë tremujor, hidrocentralet publike kanë prodhuar më pak energji se ato private. Mungesa e energjisë të prodhuar në vend ka detyruar autoritetet që t'i drejtohen tregut të jashtëm për të siguruar nevojat. Kështu importi brutu i energjisë elektrike në këtë periudhë rrit me 75%, ndërsa eksportet shënuan një rënje me 15.4%. Arrestohet në Memalijaj Edvin Bote, një nga autorët e dyshuar të vrasjes Edmond Papës në dhjetor të 2022-shit në zonën e Selitës në Tiranë. Në pranë garantën edhe dy personat të tjerë, një prej të cilve është Andrea Kalemi, i cili pak javë më parë humbi baban e tij gjatë një atentati në Memalijaj. Mbi një vit nga shpallja në kërkim për vrasjen e biznesmenit Edmond Papa në Tiranë, policia arrestoi 45-vjeçarin Edvin Bote, i njohur edhe me emrin Andrew. Ai dyshohet nga prokuroria e Tiranës se ka pasur rolin e qitësit në vrasjen e 16 dhjetorit të vitit 2022 në zonën e Selitës në kryeqytet. Bote u arrestua në Memalia i fshehur në banesën e 42-vjeçarit Julian Kalemi, cili u prangos gjithashtu pasi kishte strehuar të shumë kërkuarin. Gjatë të njëjtit operacion të zhvilluar nga policia Gjirokastrës në bashkëpunim me forcat Renea, në pranga përfundoi edhe një personazh tjetër i njohur për autoritetet, Andrea Kalemi, i njohur edhe me emrin Adriatic. Në banesën e tij u gjetën armë të llojeve të ndryshme, mbi 40.000 euro, një sasi lekësh e dollarësh. Në 21 korrik të këtij viti, babai i Kalemit mbeti viktimë një atentati në lokalin e tij në Memalia i bashkë me dy persona të tjerë. Policia dyshon se Andrea Kalemi po planifikonte të hakmerrej. Të arrestuarit në këtë operacion janë lidhje shoqërore e shtetasit Aleksander Sadika, i ekzekutuar në një atentat në verën e 2022-shit me shpërthim eksplozivi pranë rreth rrotullimit të Tegut në Tiranë. Hetuesit besojnë se vrasja e Edmund Papës në dhjetor të të njëjtit vit ka ndodhur për hakmarrje si pasojë përplasjeve për trafikun e drogës. Të gjithë personat që u verifikuan dhe u përfolën si të përfshirë në atë ngjarje kanë rënë prej atentateve, por edhe pse në dokumentet hetimore të dosjes për vrasjen e Edmond Papës flitet për hakmarrje që lidhet me vrasjen e Aleksandër Sadikajt, ekzekutimi i këtij të fundit mbetet ende pa autor. Policia e shtetit njoftoi arrestimin në Gjermani të Fabio Balabanit, i njohur edhe si Fabio Zyberaj. 37-vjeçari nga Vlora akuzohet se në vitin 2019 ka kërcënuar me armë bashkëshortin e gjyqtares Saida Dollani. Kjo e fundit në atë kohë ishte duke gjykuar çështjen e Emiliano Shullazit dhe grupit të tij. Balabani pritet të ekstradohet në Shqipëri, ku gjykata e posaçme ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg. Interpol Tirana ka ekstraduar këtë të mërkur nga Franca shpëtim krajën. 37-vjeçari nga Shkodra akuzohet se në janar të 2022-shit hapi zjarr me Kalashnikov ndaj dy efektivëve të policisë në një post bllok në fshatin Arameras të Fushkrujës, ku fatmirësisht nuk pati të lënduar. Kraja po lëvizte me dy persona të tjerë me një makinë të vjedhur në Vlorë. Ai akuzohet edhe si bashkëpunëtor në kryerjen e 5 vjedhjeve të tjera. Jo vetëm nxënësit e klasave nga e para deri në të katërtën, por edhe ata të klasave të teta dhe të nënta, librat e rinj do t'i marrin falas. Ndërkohë që klasat e pesta dhe të gjashta, po ashtu edhe klasat e shtata do të vazhdojnë të kenë librat përdorur. Pas pushimeve të gjata verore, nxënësit kanë nisur të bëhen gati për të filluar vitin e ri shkollor me 9 shtator. Shpërndarja e librave ka nisur në disa prej shkollave në vend. Këtë vit, përveç klasave të para deri në të treta, edhe ato të katërta, teta dhe të nënta do të marrin falas libra të rinj. Kina suksese? Nëse do t'i blia sot të librat e vajzës time që është në klasë të 8, do të më kushtoni rreth 8.000 lekë. Kështu që është një ndihmë e madhe për të gjithë ne prindrit. Ndihem shumë mirë sepse tash do filloj të para përgatitjen, do lexoj libra, do filloj mësimet e para edhe vet. Klasat e 5-ta, 6-ta dhe 7-ta vazhdojnë të kenë librat të përdorura. Duhet i lëm të rinj, edhe për nxënësit e tjerë që mos i kenë gjatë plotësuara, duhet i fshijmë me gomë në fund të vitit. Megjithatë, ka edhe raste që nxënësit i blejnë disa libra për shkak të shënimeve nga nxënës të mëparshëm. Sidomos i gjuhës dhe i matematikës, këto e kanë më kryesisht që kanë marrë, që mund të ketë qenë i përdorur shumë ose kur është fshirë, nuk është fshirë shumë. Me tekste shkollore falas do të mund të pajisen edhe 16 kategori specifike të nxënësve në arsimin e mesëm. Janë më shumë se 238.000 nxënës që
do të përfitojnë libra falas këtë vit, përmes një buxheti prej mbi 9 milion dollarësh. Ushtria izraelite ka nisur një val sulmesh antiterror edhe në territorin tjetër palestinez, atë të Bregut Perëndimor. 11 persona u vran në sulmin që u krye një herësh në 4 qytete, i pari këtyre përmasave që nga Intifada e dytë. Në kulmin e përpjekjeve të diplomacisë ndërkombëtare për të shmangur rrezikun që lufta në Rivën e Gazës të mos përhapet më gjerë në lindjen e mesme, ushtria izraelite rrit më tej tensionet. Ushtarët izraelit vran 11 palestinezë në territorin tjetër të Bregut Perëndimor, ku që prej mesnatës ka nisur një operacion i gjerë që Tel Avivi e konsideron antiterror. Operacioni është përqendruar në kampin e të shpërngulurve në Jenin, ndërsa shkëmbime zjarri pati edhe në Tulkarm, Nablus dhe Tubas. Madje në Tulkarm, përplasjet po zhvillohen në dy spitale. Zyrtarët izraelit thanë se qëllimi është shkatërimi i disa celulave të konsideruara si terroriste nga Tel Avivi. Është era e parë që prej revoltës së madhe palestineze të viteve 2000 deri 2005, të njohura si Intifada e dytë kundër pushtimit të territoreve të tyre, që disa qytete të Bregut Perëndimor sulmuan një herësh nga ushtria izraelite. Autoritetet palestineze që kanë në kontroll Bregun Perëndimor paralajmërojnë se këto sulme të çojnë në rrugë të rrezikshme. Natën e kaluar, ushtria izraelite kreu sulme edhe në qytetin jugor të Khan Yunusit, në Rivën e Gazës, duke vrarë 16 persona, shumica gra e fëmijë, me argumentin se kishte sulmuar një bazë të Hamasit. Përfundoi sot konferenca e ambasadorëve të Republikës së Shqipërisë Diplo 2024, organizuar nga Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme. Në fokus të diskutimeve tretëditore ishin dhënia e ideve dhe ndarja e mendimeve për prioritetet si avancimi i procesit të integrimit evropian, forcimi i diplomacisë ekonomike dhe roli të diasporës apo modernizimi i shërbimeve konsullore. Diskutimet nxorren në pa nevojën për përmirësimin e bashkëpunimit me Ministrinë e Linjës për të çuar përpara agjendën e reformave, sikurse edhe përgatitjet për samitin e NATO-s dhe samitin e Komunitetit Politik Evropian. Ministri Igli Asani njoftoi reforma strukturore për të rritur efikasitetin dhe për të forcuar marrëdhëniet ndërmjet ministrisë dhe përfaqësive të saj. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj pritet në një takim organizatorët e panairit të madh të turizmit që mbahet në Berlin. Ai tha se përzgjedhja e Shqipërisë si vend nderi në panairin e vitit të ardhshëm është një mundësi e jashtëzakonshme për promovimin e turizmit shqiptar. Mundësitë e jashtëzakonshme për promovim e ka cilësuar kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj ftesën që ka marrë Shqipëria për të qenë vitin e ardhshëm vendi i nderit në panairin më të madh në botë të turizmit që mbahet në Berlin. Gjatë takimit që zhvilloi me kreun e Mese Berlin, Mario Tobias, dhe drejtoreshën e ITB Berlin, Deborah Roth, kryebashkiaku Veliaj tha se kjo tregon momentin e mirë që po kalon turizmi në vendin tonë. Është një mundësi e jashtëzakonshme për të mësuar çfarë nuk funksionojnë ca qytete tjera që mos i bëjmë ato gabime. Fakti që sot diskutojmë këto probleme, do thotë që është një moment i mirë për Shqipërinë, një moment i mirë për Tiranën. Më tej kryebashkiaku Veliaj theksoi se fal punës së qeverisë, bashkisë dhe Ministrisë së Turizmit, sot Tirana është një destinacion turistik në 365 ditë të vitit. Ka sjell shumë para, ka rritur vlerën e pronës, ka sjell shumë reputacion. Duke vlerësuar turizmin shumë gjyrë është vendit ton, presidenti i qendrës së panajireve të Berlinit, Mario Tobias, tha se ITB Berlin, një prej eventeve më të rëndësishme në sektorin e turizmit, ka për qëllim promovimin e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshim.